Qytetarët Vlonjat reagojnë pas ngjarjes së rënë të ndodhur të martën në kryeqytet, ku djali i deputetes së qarkut të Florës, Luiza Giovanni, u përfshi në një akt kriminal, prej të cilit mbetën të vrarë 4 persona, e ku si autor është i përfshirë pikërisht edhe djali i saj. Qytetarët ndërkohë vlerësojnë maksimalisht dorëheqjen e Giovannit, e cila dorëzoi mandatin e saj si deputete. Ata thonë se pavarësisht për masave të kësaj ngjarje, vendimi i deputetes Luiza Giovanni ishte i duhuri. Nuk e mendoj shumë keq që e bëri atë veprim. Po nuk ishte përse të ti vriste. Ajo ka bërë da atë që i takon dhe duhet të bënd të qimë, si shtregojnë ata që në rasin e parë për shumë ajo, nuk do të pranë të azje për ca favori që ka bërë djalit. Se po e mburre fëmijin, që fëmija i mështi mirë se kështu, kur ti fëmijin e ke, se e di, shdo prind e di që fëmija, kur ka vese, fëmija, prindi duhet të thot atë që ka fëmija. Është i mirë, së bëhet fjefarë dhe, kur është i kejt do t'i thot që në fillim fëmijës. A dhe s'do ta mbarë fëmin. Normale është. Normale. Ishte veprimi më i mirë që do të bënte? Po. Bravo i qoft. Pa ajo ishte, është grua do me thonë që i heq një republike gjithë kapelen. Po fëmis nuk e qa ti bësh. Shumë e ndërgjeshme ajo, shumë e mirë. Shumë mirë, bëri ta mamë si një nënë. Se nënë është dhe vetë ajo. Qytetarët Vlonjat duke patur parasysh këto lloj rasti nuk lën parënditur disa prej faktorëve më kryesor që çojnë në të tilla situata. Ndër të tjera qytetarët thonë se peshën më të madhe e mban kujdesi i prindërve, të cilët duhet të jenë vigjilent për fëmijët e tyre. Si mund të parandalojnë vepra të tilla? Betejnë dorë të rinjtë nga jo, nga punë e drakës. Si ngjarja ishte shumë e rëndë. Faktori. Shkaku i parë është familja. Sot fëmijës duhet i flash në mëngjesin darkë, se kanë dëshuar punë, sidomos te ata që kanë vënë çik para. Në kuptim fjarës, kanë se nga ndryshuar jetat. Jo se është familja është e keqe, po familja nuk ka kërkes llogari të fëmijit. Dhe një familjar i mirë, qoftë babaj, qoftë nëna, duhet bëj kontrol të fëmijës. Për oraret që vjenë për këto gjërat. Të gjitha ndodhin nga ana ekonomike, për këtë lloj dhe sistemit. Shumë ke qatë të themte, nuk ka masakrë më të madhe. Dhe duke ditur se faj ka qeveria këtu shteti, se para 3 vjetësh a ishte i dënuar dhe nuk bërja asë një ditë burg. Pse? Se është djali deputetit? Se po të ishim unë edhe ti, detyrimisht, jo 3 vjetë, po 13 vjetë dhe ishim dënuar. Po fajn nuk mu t'ja e thësh asë prindit dhe asë shkollës. Se qa mund të shash të jemën apo të jatin e ati që bërja të veprim që vrau 5 veta? Prinë sot prirën të pinë lëndë narkotike. Si e shikoni ju këtë fenomen të përhapur? Shumë i përhapur është, shumë i përhapur. Shumë. Që fëmi 9 vjeç pinë cigarin, ku dhe përfundojnë ata kur të venë 19 vjeç? Po që e vështirë është për jetën këtu o vla, nuk ka siguri jetë. Në Shqipëri është bërë... Se të rinë të marin këto rrugë? Pse marin, sepse i lënë lishë edhe prindrit. E shfaj prindrëve. Ngjarja ndodhur në Tiranë sipas qytetarëve është një ngjarje jo pak e rrallë në vendin tonë, e megjithatë ata kërkojnë që shteti nëpërmjet strukturave të veta, siç është edhe policia, duhet punojnë shumë për parandalimin e këtyre krimeve.